Për të parë një grup prej 160 turistësh francezë përfshin në turin e tyre ndërkombëtar edhe Shqipërinë, në itinerarin e tyre televizieve këtë vit pas Kroacisë, Mali të Zi, Maqedonisë së Veriut, turistët francezë me mjetet e tyre Citroën të viteve 1960 kanë përfshirë Voskopojën, krajinë të cilën e kanë eksploruar me mjetet e tyre. Turistët francezë pranojnë se janë mahnitur me bukuritë e natyrës shqiptare, por mbi të gjitha me mikpritjen e ngrohtë. En Albanie, nous sommes 150. Në Shqipëri jemi prerë të parë, kemi ardhur me makina tona të zemrës, jemi shumë, sepse jemi një grup që udhëtojmë në përbot, erdhëm dje në Voskopoj, e u mahnitëm nga pejsazhi, malet, fushat, për mbi të gjitha nga ngrohtësia e njerëzve. Jemi një shoqate Citroën nga Franca, 70 makina kemi sjell, 160 francezë e po udhëtojmë në Ballkan. Daluam për një ditë në Voskopoj. Ktu gjithçka është shlodhëse. Shqipëria është e bukur, pamjet, liçenet, njerëzit janë shumë të mirë. Pas Voskopojës, itinerari i lëvizjes së francezëve është Kolonja, Përmeti, Gjirokastra dhe Berati.